Trajtimi i hepatiteve virale kronike, ku bën pjesë dhe hepatiti B dhe C, është kthyer në një sfidë globale për mjekësinë botërore. Në vendin tonë cilësohet si një nga patologjitë më të shpeshta të sëmundjeve të brendshme, që mjekët gastrohepatolog thonë se trajtimi i tyre ka impakt social por edhe ekonomik. Vendi jonë nga pikpamja epidemiologjike ka një prevalencë të lartë për sa i përket virusit infeksioneve kronike nga virusi B, rreth 7% dhe njëkohësisht për sa i përket viruset nga hepatiti C, pothuajse 1.3 shkon deri në 1.3% maksimalja. Ka një zhvillim shumë të madh vitet e fundit sa i takon mjekimit të këtyre hepatiteve si B ashtu dhe C, dhe duhet theksuar fakti i rëndësishëm që Shqipëria prej vitesh e rimbursor mbarna na shumë të efektshme në drejtim të hepatiteve dhe cirozave C, B dhe kote fundit edhe për ato C. Mjekët gastrohepatolog, të mbledhur në një konferencë për trajtimin e hepatiteve virale kronike, prezentuan studime jo vetëm me bazë teorike, por edhe nga patologjitë e ndjekura. Në takim u ndan eksperiencat për një trajtim sa më efikas të rasteve.